Aktiviteti ditës së sotme e synoi të tregonte realitetin në të cilën jetojnë këto familje të varfra. Siç e shikoni, ne kemi përdorur ironinë edhe kemi paralelizuar dy kontraste, siç është jeta e tyre e varfër, sfidat me të cilën përballen në si ricikluz dhe me atë luksin e shfrenuar që bëjnë kushtetarët, politikanët, siç e shikojmë, siç e shohim edhe ndeshje shpesh edhe në media. Përmes ironisë dhe përplasjes të dy realiteteve, zgjodhëm këtë periudhë pikërisht para fushatës elektorale, që nëse çdo elektorat i mundshëm që ka në plan që të përmirësojë jetën dhe kushtet në të cilat të jetojnë, ja ku është, duket 4-5 mijë lekë, sa me majt frymën, sa me nxjerr bukën e gojës. Herim pa bukë, herim me... Kur i shesim bidona që t'na lenë punojmë të qetë, hajmë bukë. Kur s'na lenë që na i marin, rrim pa hongër. Ne e kuptojmë se aksioni kundër nesh është në interes të kompanive private. Ju keni me vete propagandën, policinë, prokurorinë dhe gjykatat, ndërsa ne kemi me vete vullnetin për punë të ndershme dhe mbështetjen e bashkëqytetarëve tanë.